والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله عز وجل فالمدرأي بشنيدة برزامر تا پیغمبر صلى الله عليه وسلم يادرغوي دا سسرد مسلمان شا يس پاسروغ ستي ديري نديتن فوندت اكساي بوته غا فيالة بوكرة عمر رضي الله عنه شا اي پرمند ابن تيمي رحمه الله ندسا پي لبرا وتتي dhe nxënësit Ibn Qayimi, shumë dietarë të tjerë pas tyre, thot Omer radiallahu anhu, inni la ahmilu hammel ijabe, o innema ahmilu hammet dua, fe idha ulhimtu dua, fe innema ahul ijabe. Omer radiallahu anhu thot, unë nuk preokupohem me përgjigjen që vjen nga Zoti, ose me përgjigjen a vjen apo nuk vjen nga Zoti. Por unë preokupohem me lutjen, se a i lutem, a i bëj dua Allahut Azza wa Jall, e që nëse inspirohem që të bëj lutje, zbashku me të ka ardhur edhe përgjigja. Kjo është fjala e Omerit radiallahu anhu, që e tregon në rend të parë vlerën e duas, lutjes, dhe në rend të dytë rezultatin e lutjes, pra pozitën që Zoti ja jep atij që lutet, dhe në rend të tretë gatishmërinë e robit. E para, lutja, siç e dimë në shumë citate të tjera, është njëra ndër anët më të forta të cilësisë besimtare. Ma dje nuk ka diçka e cila nuk ka zavendësim. Nuk ka zavendësim pos lutjes. Allahu Azza wa Jall në shumë ajete në nxit për lutje, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pashtu në shumë hadithe në mëson me fjalë dhe me vepra për lutje. Andaj besimtari sa ma shumë që e lidh zemrën e tij me lutje, me dua ndaj Allahu Azza wa Jall, aqë më shumë do të ketë rrugën e hapër për të arritur rezultatet e kësaj bote dhe të botës tjetër. Andaj edhe Omer radiallahu anhu thotë, unë nuk preokupohem për lutjen. Faktikisht, Omeri po do me të regu se nuk preokupohem për lutjen a pranohet apo ju. Pra sy se din Omer radiallahu anhu se lutja që i drejtohet Allahut Azza wa Jall do të ketë vendin e saj, e nuk humë pas njëherë. Do tjetë vazhdimisht në mbikëqyrjen për kujdesin e Allahut Azza wa Jall. Dhe rezultati i saj as njëherë nuk do të humbët. Por ajo që e brengosë Omer radiallahu anhu është se ku është pozita e ti karshi lutjes. Pra, apo muj unë me bu lutje, apo kam mundësi unë me bu dua, a jam unë i zëllshëm ndaj këti adhurimit rëndësishëm. E kjo është ajo që do të me në brengosa dhe neve. Pra sy se jeta jonë që ne po jetojmë tash, po dhe më harët, angazhimet e përdiqme të jetës, dë bëjnë që me i harru lutjet e ndryshme që muslimani ka nevoj me adrejtu Allahot. Lutjet mëngjes, lutjet mbrëmje, gjatë ditës, në sprovat caktume, në rastet caktume, në planifikime caktume, njerëjo harron me i bë dua Allahut, me lutë Zotin, kurse ndoshta mundohet gjitha sebepe tjera mi qunë venë. Dhe kjo është mangësi e robit. Pra sy se njerëzit preokupohen ose angazhohen ma shumë me ato mundësi që i kanë dur të tëre. Gjërat, opcionet, materiale që i kanë para durve tëre. Dhe mundohen mi realizu me format ndryshme. E ban një plan për një çështje caktuar, edhe mundohu çdo rrugë që të çon ta i plani me realizu.
E shpeshherë ndoshta, duke i qitë këto matematikat para vetit, thot që tu ashtë nishi, që tu dyshi, pas këthina, shkojt e treshi, e kështu mëra dhe mërit e cako. Kjo matematik ja hu pa ti lidhen me Zotin. E kjo ndodhë të shumë njerës, ma dje edhe në mesin e të rrët të muslimantë. Donë me bo një plan caktum për një biznes, donë me bo një plan caktum për një shkollë, me arrit një shkollë, me shku për para, e kështu më radhë, i qëtë krejt të pikat për para, e që këto gjitha janë të kërkume, mu mundu dhe mu miqu se bepe në ven, por e haron se gjitha këto se bepe munden me dështu nëse Zoti nuk ta lehtëson. Andaj këtu është edhe problemi. Këtë gajle ka posa dhe omeri, këtë preokupime ka posa omeri, që unë nësë apeluti Zotin, unë e sa po jam person që zemra ime, gjuha ime, po është njërë të vazhdushme e lidhje, e lidhën me Allah në Zogjel. Dhe kjo është ajo cilësia besimtarit, që gjuha e ti që ka thonë pejgamberi s.a.s. La je zalo lisa nuke, rotë të ben, bidhikrilla. Që gjuha e besimtarit me qenë vazhdimisht e lagur, vazhdimisht e lagur me dhikrin, me përkutimin e Zotit. Dhe këtu hynë edhe duaja, lutja që ne ja bëjmë Allah të Zogjel. Pra, Omeri po nisët për një parimi shumë të rësishëm për sëllim për njëve, e që është parimi i vetvetës. Mos e këshër asgjë dhe mos e shiko asë kënd nga parim, nga këndi i ti. Edhe në këtë rast, mos shiko të Allahu Azawajel se qëfar bëri aj me ty kur ti ju lute, ose kur ti jenë këtë gjandje, por nisu, qysh në fillimin të në të parë, nisu ti qka jetë të bo. Ti së jetu e lutë Zotin, ti së jetu ju përgjëru ati, ti së jetu i lidhër me dua dhe kërkim nga Allahu Azawajel. Dhe pastaj këtu të vjen rezultati. Këtu pastaj e sheh edhe rezultatin e përgjigjes e Allahut ndaj teje. Kondosh edhe disa gabime tjera, me thonë që i bëjmë ne, e që është se për një qështë të caktu me lutëmi një herë, dy herë, tri herë, dhe me ndojmë se me tri herë ka përfundu. Ju më lutë shumë edhe nuk është realizu kjo. Me siguri nuk është hajër për mu. Të mon, edhe nëse nuk realizu, pas të i thotë, me siguri që kjo punë nuk është mirë për mu, për ata dhe Zotit sa shtu ma pranu. Kur të këshurë sa u lutë, nështë u lutë një herë, dy herë, tri herë. Kurse në realitet, muslimani duhet me qenë këm gullës. Në lutje si që duhet me qenë këm gullës në realizimin e shkaqeve. Kjo është një besimtar me zemër të fortë, i cili i realizon shkaqet që çdohet, që ka dhënë Allahu Azza wa Jall, dhe të njëjtën kohë është këmbëngulës në lutjen, në kërkesën ndaj Zotit për t'i realizuar qëllimin e tij. Andaj nuk mjafton kjo një herë, dy herë, tri herë, pesë herë, gjashtë herë, dhjetë herë. Jo, duhet më shumë. Duhet më shumë dhe sa më shumë që e shet që ki nevojë me realizuar çit plan, çit projekt, qaq më shumë është e nësishme me bëhë dua, me bëhë lutje. Dhe pastaj këtë lutje i zgjedhë besimtari në kohë caktume, kur pranohen lutjet më shumë, në vendet caktume, kur pranohen lutjet më shumë, dhe në momentet caktume, kur pranohen lutjet më shumë. Dhe në gjithë këto raste e të regon se aj zemra ti është e lidhë në mënyrë të vazhdueshme me Allahun e Zotit. Kjo është preokupimi i Omerit. Pastaj është edhe një çështje tjetër, që ndërlidhet me Zotin. Pejgamberi s.a.s. në ka të regu në hadith se lutja e besimtarit nuk thejet mbrapa. Me një hadith tjetër ka thonë Pejgamberi s.a.s. Allahu Azza wa Jall i vijet turp, Zotit i vijet turp, që nëse besimtari i grit duar për pjetë dhe lutë Zotin për diçka, që t'ja kthej duart e ti të zbrazëra, pa përgjigje. Kjo është prej mëshirës e Zotit që i konda e robërve të ti. Andaj pejgamberi s.a.s. thot, kur ju ka dhënë shokëve që duaja është tri lloje, ose Zoti ta pranon lutjen tënde, ose ta çon një diçka më të mirë sa që se atë që e ke lutë. Ose ta largon një të keqe përmes së lutje. Kjo lutje bëhet sebeb që Zoti më të largon një të keqe. Kur dëgjojnë këta sahabët, thojnë atëherë pra pe shumë fishojmë duan. Po bëjmë lutje shumë. Po bëm lutje shumë, e gambej se sa më thotë, Allahu ekther, Allahu përgjigjet ma shumë. Ju me ndoni që për shumë fëshojmë duan, tani nuk e di që shka më përgjigjë Zotin, nëse ju e shumë fëshojmë një duan,
përgjigja e Zotit është më e madhe. Për arsye se Zoti e don lutjen e robit. E don zërin e tij kur ai vazhdimisht i lutet Zotit. Andaj në kësi raste, edhe këtu disa prej njerëzve i sprovon shejtani për mi largu prej lutjes. Për mi largu prej kësaj çështje të rëndësishme. Domthonë nëse lutet për një çështje të caktuar, për një projekt caktuar, për një punë caktuar, dhe nuk i realizohet ajo punë. Ai ndoshta ka hime një punë më të mirë. Ndoshta ashtu e kalu shumë më mirë sa që ka mendu. Po harron. Harron çka është gjendja e tij. Thotë jo, kum lut Zotin për filan punën, po nuk u përgjigj. Ose nuk më pranu doja. Po ndoshta tu ka pranu doja. Ndoshta tu ka pranu, ndoshta ti drejt për drejtje tu e pa që tu ka pranu. Disa njerëz e shohin. Po ne kum lut për çet punë, vallai po Zoti më çoj me një punë. Që unë këmë menu që sa është heqë mirë, po ka dalë halë më mirë. Këtë mëhonë që Zoti ju ka pranu këti në doanë. E ka largu pe një punës që nuk ka qenë mirë për ta. Dhe ka qutë dikun më mirë. Ose edhe e që nuk e shohen shumica pe njerëzve është kur Zoti trumpit këqijave. Kjo është se bepi lutjës. Është lutë dikun me një vend caktum. Zoti nuk ja ka pranu që atë lutjë drejt për drejt. Po që e lutjë o bëse bep ka pas mirar një sprovë, një goditje. Një fatkeqësi dhe Zoti e ka largu prej ti. E që njerëzit tanë nuk e vrejnë. Për arsye se kjo nuk ndërlidhet drejt për drejt me lutjen. Domthonë nëse dikush e ka lut Zotin me ia lehtësu me hi me një punë caktuar. Edhe mas një kohe, mas një javë, dy javë, një muaj, ndeshje pështon për shembull, pa u bosa kat. Po ndeshje ose pështon krejt, nuk bën ndeshje hiç për një rast të caktuar. Pa menja ti me lidh me lutjen që ja ka bo Zotit një javë, dy javë, tri javë, një muaj për një punë caktuar. Pse s'i ka menja me lidh? Dhe më rajon, nuk është qatë shumë e lidh për Allahun e Zotit që jetën tonë me ndërtu vazhdimisht me adhurime, për fatë keqë. E me qenë zemë rajon, a që gjallë, në momenti që të ndonë një fatë keqësi, me nëheri kujtonë punë të mira, shajnë konë që të kam pështu, ose nalësh me nëmë, pëse më ka ndonë kjo fatë keqësi. A thu ku mbon ai gabim diçka, a thu diçka, edhe më një herë mundohesh me pa vetëm ku je. Kjo është edhe ajo zemra që e tregon gatishmërinë e saj me Allahun Azza wa Jalla në çdo gjendje. Jo vetëm kur është puna mirë, po edhe në gjendje tjera. Andaj edhe në kësi raste, njerëzit nuk i shohin rezultatet e duas. Por është edhe një rezultat tjetër. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë në hadith e dua u huel ibadah. Duaja është adhurim. Duaja është adhurim. Që do me thonë, kur qohet muslimani, duaja është adhurim. Kur qohet muslimani mi falë dyre qate, na file, sunet, qka dush, për shka qohet? Për me lutë Zotin, që Zoti mi ashtu se vapet, edhe mi angrit gradat në gjenet, për mes një vepre caktume. Kur qohet një dikosh dhe jep diçka sadok, ban në vepër të mirë, gjitha këto i ban, ai që i ban për muslimanve, për me rrit, vlerën e ti të Allahu, me shtu se vapin. Kur ban ti dua, ti jetu e shtu se vapin në momenti që ban dua. Jetu e rrit, gradën e se vapeve tua të Allahu. Dhe bon, hish pa u përmen të trija, të opcionet trija që i thash. Vetëm që jetu bo ti dua, jetu duke e shtu logarin tënde me sevabe. Andaj është një pjesë për adhurimeve që e bën besimtari. Që ku që shko që e muqum i falë dyre qate namaz, që ashtu nëse bën dua, ja ka siguru vetës një shpërblim ose shpërblime shumë ta prej Allah të sëvoqë. O meri në fund fjalistët, nga se Allahu, nëse më ka inspiru për dua, zbashku me të më ka dhënë edhe përgjigje. Kjo është shumë interesant. Kjo fjalia është shumë interesant. Do me thonë, nëse Allahu më ka qu mund mend me luta ta, me bu dua, Zoti po don që unë me luta që ai më përgjigjë. Qëto është fjallë, kuptimi fjallës o mirët. Zoti po ma lehtëson që unë me lutat, po ma qëtë në mend që unë me lutat që ai më përgjigjë. Zoti nuk e inspiron robin që ai mu lut, pastaj Zoti mos më përgjigj. Më thon, hajt se veç
e shtina që dujmë o lutë edhe së këta mund me bëjë njerëzit. Këta mund me bëjë njerëzit me qitë pozitat të këqia njëri tjetërin. Me qitë para proceseve të palakmushme. Me thonë, hajde ti, lëpë mu dishka, tani unë e këshyri bajt dishka. Këtë e kovesh për me në shmu. Më mëndin që këtë shko një lypë, të thëtë, jëbë se s'kam shko, këtë. Kurse, ndryshash me Allahun, a zëvë gjelë. Allahu, momentin që ta lecon ty, që ti me lutë, a i ta ka lecu këtë gjendje për me të përgjith. Andaj, që tu është ajo madhështia e lutjes. Madhështia e duas. Që Allahu po ta lecon ty me lutë ati, mënyrë që a i po dëshiron me të përgjith ty. E në qëfar forma përgjithet në qëto qashtet që kalzovon? Qëto tri rastet. E nëse besimtari i din qëto tu tri rastet, që ka mundësi Allahu mi u përgjith, në qëto tri forma që i shpjegova. Pastaj e din që vetë duaja ashtë adhurim, dhe mund që merë se vapë. Pas kësoj, me qëka preokupohet? Masi ta kuptojnë qështu, me qëtë kuptim? Qëka është pas kësoj preokupimi e ti? A është, a më pranoj zotit duaja asë më pranoj? Jo, nuk është. Pas kësoj preokupimi e ti është, co po muj unë e mu lutë? Qëka thonë o mere? Ta manë qëka thonë o mere, radiallon. Pse? Sepse e din që sa ma shumë që lutët, i ka është tri opcione para vetit dhe e ka sigur të se vapin. Sa ma shumë që lutët, i ka tri opcione. Njënë për trijave ka me rogë 100%. Njënë për trijave ka me rogë. Edhe plus kësaj e ka të sigur të se vapin. Andaj, a i do të angazhohet vazhdimisht për çka pelut, sa pelut i Zotin. Sa po është gjuha jeme, në gjendje ka dëshmërie që me lutë Allahun azza wa jall, tu shkum punë, tu kthy pe punës, sa jam shpe, kur qona për i gjumit, kur rri, me bo dua, dhe kre ndryshme, o Zot leca na punë, o Zot na leca adhurimin ndaj teje, o Zot na shto sinqeritetin, o Zot përmisoj fëmijët tonë, përmisoj familjet tona, përmisoj gratë tonë, mirë gratë tona, vazhdimisht. Dhe sa ma shumë që kjo e ban këtë dua, vazhdimisht i ka qëto opcione, vazhdimisht i qelën qëtë dyrë. Andaj edhe preokupimi, kryesori, këti personi është pastaj të pelut i Zotin. Jo, sa për përgjigjet Allah. Por asyje sa jashtë i sigur se në lutit e ti Zotin do të përgjigjet. Herët apo vonë? I sheh apo nuk i sheh? I ka vrejt apo nuk i ka vrejt? Dhe kjo është ajo që Omeri radhiallahu anhu po donë me dhonë për mes kësaj fjalie. Pra, lut një Zotit, për kushtonin e lutje, në çdo çështje, sa më shumë dhe pastaj mos u brengosni për diçka tjetër pas kësaj. Dobit pastaj çka vjen pe lutjes, dobit vetveten e njerit, shpirtin e tij, psiqikën e tij, një njerëz që lutet Zotit shpesh. E kështu me radhë, von edhe në çështjet konkrete që njeri i vren vetveten e tij, të janë shumëta që ndoshta dalmi prej temës. Por ajo që kuptohet pe Omerit është zeli i madh i tij që ti talusim Allahun azza wa jall në çdo gjendje, në çdo formë, në çfarëdo mënyre. Dhe pastaj vjen rezultati prej Allahut azza wa jall në forma që është din Allahu azza wa jall. E siç thash, ky rezultat është çdo herë në dobinë e njeriut. Asnjëherë nuk ka mundësi me qenë, domthonë asnjëherë nuk ka mundësi në lutjen tonë me qenë 0-0. Asnjëherë. Çdo herë kimë qenë në përsi. Çdo herë kimë qenë në përsi në sevape, nga një herë shumë në përsi, nga një herë ma pak, por me gjithat ti je vazhdimisht në përsi. Dhe besimtari për një sevape du të me vrapu, me nga me kilometra, e leje mu për sevape të shumë ta që asaj nuk e din se sa Zoti i ka përgatitur për të. Andaj, ta ngjallim që të sunet të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, të shokve të ti, që të rrugë, që ta lusim Allahun azza wa jall, pa u ndalë, vazhdimisht. Për çdo çështje, për çdo projekt, madje edhe për çështje shumë thjeshta, shumë të vogla, dhe kështu të arrijmë këtë rezultat në këtë dynjë, të mos prej punëve të mira që Zoti na pranon, po ashtu edhe të arrijmë këtë sevap dhe këto grada të larta në ditën kur të dalim para Zotit, atë ditë kur do të kemi nevojë më së shumti për to. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.